Shumë shpejt edhe zona e Vërmoshit do të ketë shërbim interneti. I gjë tillë u bë ditur nga drejtori i Autoritetit të Komunikimeve Elektronike dhe Postare Piro Gjigjo. Gjigjo bëri të ditur se është bashkëpunuar ngushtë me operatorët celular, ndërsa ka edhe një vendim qeverie i cili ka vendosur kushtet për të mbuluar zonat problematike, ku një nga të cilat është edhe zona e Vërmoshit. Ai theksoi se jemi në finalizimin e projektit për të cilë internetin edhe në këtë zonë. Ne kemi bashkëpunuar shumë ngushtë me të tre operatorët celular. Kemi bërë dhe inaugurimin e fillimit punimeve në muajin qershor. Ka një vendim qeverie cili ka vënë kushte për të mbuluar disa zona problematike, një nga cilat është Vërmoshi, dhe lajmi është që ne tashmë po jemi nga finalizimi i projektit. Është një bashkëinvestimi tre operatorëve kryesor, që ecin paralelisht me rrugën. Fibra ka filluar të shtrihet në tubacionin e hapur për qëllimisht për këtë punë dhe besoj me hapjen e kohës, pranvera do ta gjej dhe Vërmoshin të mbuluar me sinjal dhe atje do bëjmë një inaugurim kështu të veçantë. Edhe kjo është një lajm dhe për gjithë banorët e asaj zone. Zona e Vërmoshit është një nga zonat më të frekuentuara nga turistët të huaj, sidomos në stinën e Verës, dhe me vendosjen e internetit plotësohen edhe të tjera kushtet të turistëve.